Në qendrën klinike universitare të Kosovës, këtë vit janë regjistruar 430 të infektuar me hepatit B, të cilët aktualisht po marrin shërbime mjekësore ditore në klinikën e infektivës. Kjo sëmundje infektive inflamatore mëlqis transmetohet gjatë kontaktit me gjakun e infektuar dhe lëngjet e tjera trupore. Për momentin, ne jemi duke i trajtur dikon 430 pacient me hepatit B, me terapinë më bashkohore që ne kemi dhe trajtohen pacientet në shkallë vendi, pra në shkallë të Kosovës. Trajtimi hepatiteve virale në përgjithësi kërkon infrastrukturë qoftë laboratorike, qoftë infrastrukturë të mjaftueshme imazhjerike, po njëkohësisht kërkon edhe staf të specializuar për këtë lami. Ne në klinikën infektive i plotësojmë këto kushte. Por ndryshe mendon Mursal Hoti, i cili ka të hospitalizuar të ëmën e tij në këtë klinik. Shënë edhe vetë gjendjen e mureve, tavanit nalt, ka nevojë për një rifreskim. Por sipas drejtorit Arben Bishaj, për klinikën e infektivit sfidë mbetet furnizimi i rregullt me barna. Sfidat e cilat neve na shoqërojnë janë her pas her mungesa e furnizimit me kohë me barna, ajo sfidë e cila ka qenë edhe më përpara. Menaxhmenti drejtues i klinikës ka bërë të ditur se në repartin e veçantë për trajtimin e rasteve me hepatit B punojnë 3 mjek specialist dhe 2 specializant. Nga organizata botërore e shëndetësisë, por edhe mjek të vendor, kërkohet që qytetarët të paraqiten me kohë të mjeku në mënyrë që edhe curia e trajtimit të shkojë më mirë.